mos të arroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Dë shqiptarë humbin jetën nga moti me shi dhe rufe. Dë persona kanë humbër jetën në Shqipëri si pasoj e moti të kejqë, me reshe shiu dhe shkraki me rufesh, një 51 ditë në fshatin dejta të shkrelit, pasi i ka goditur banesën e ti, a i fillimisht është dërguar në spitalin në shkodrës, për shkak të lëndimeve që ka marrë, por nuk ka arritur dot të, të mbijetoj plagëve. Ndërsa rasti i dytë është gjetur në ujrat pranë portit të Florës, njoftohet ditën e njëte. Ai është një 74 vjeçar dhe ende nuk është zbuluar arsyeja se si është rrëmbyer nga dallgët e detit. Trupi është nxjerr nga policia kufitare e Vlorës, Moti i keq me shtrëngata ka goditur dhe pjesë të tjera të Shqipërisë. Lumi lanës në Tiranë Më mësohet se ka dal nga shtrati. Kjo javë ka qenë mbushur me reshje shiu, erë dhe stuhi në të gjithë vendin.